Jemi e mirë dita dhe mirë se erdhët në transmitimin ton të drejt për drejt. Jemi me disa minuta vonesë për shkak të zhvillimeve të fundit politike në vend. Jemi në transmitim si çdo ditë në ekranin e televizionit News 24 në studion e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për vdekjen e 13 vjeçares nga fusharzi, pikërisht me datën 27 mars. Vetëm 500 metra larg shtëpisë teksa familjarët shkuan për t'i dhënë ndihmën e parë në spitalin e Pukës, 13 vjeçarja ndron jetë dhe vdekja ka mbetur ende e mistershme, ndërkohë që tre vëllezrit dhe motra e saj gjenden në një gjendje shumë të rëndë shëndetësore në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Ajo çfarë ka ngelur peng nga familja Smaili është pikërisht mos pjesëmarrja e prindërve të saj, por e tre vëllezërve dhe motrës, e cila kjo e fundit është në gjendje shumë të vështirë shëndetësore, dhe askush nga bluzat e bardha nuk jep një shpjegim për gjendjen shëndetësore të fëmijëve që kanë mbetur gjallë, por çfarë ndodhi edhe me 13 vjeçaren, prindrit dhe pjesa tjetër e familjes, duke u gjendur në vështirësi të thella shëndetësore, nuk kanë marrë pjesë në ceremoninë mortore të 13 vjeçares. Kjo është një ngjarje që na tronditë të gjithëve. Për më shumë dishni materialin e përgatitur nga gazetaria Odeta Dume. Me shumë emocione po e përcjell pikërisht paraqitjen e kësaj teme ditën e sotme, sepse në krahun tim ndodhet babai i fëmijëve 60 vjeçari, i cili e ka të pamundur të rezistojë lodhve edhe në këto momente në transmetim të drejtë për drejtë. Çfarë ma bën edhe mua të pamundur të prezantoj temën ashtu si duhet për teleshikuesin. Ndjekim insertin dhe rikthehemi më njëherë në studio. Familja Smaili nga fshati Berishi Pukës ka thyer heshtjen, duke bërë me faj bluzat e bardha në fusharës për jetën e vajzës. Jati 13 vjeçares, Lini Smaili, tregon momentet e rënda kur vajza e tij dha shpirt rrugës për në spital, si dhe telefonatën me mjekun e familjes, që sipas tij pa e parë dhe vizituar fëmijën, e ka këshilluar të mos shqetësohet, por ta trajtojë me paracetamol, me argumentin se është grip. Humbja e vajzës e ka dërmuar në shpirt, por thotë se rron me shpresë që të paktën të shpëtojë vajza tjetër, më e vogël, që prej 8 ditësh ndodhet në reanimacionin e pediatrisë në QSUT, e prekur nga një pneumoni masive në anën e djathtë. E pyesim nëse e ka parë vajzën dhe se çfarë ka biseduar me mjekët, por Lini vetëm ngresupet. Mjekët shumë kanë thonë asgjë, do të bëhet më mirë. Kemi far informacioni, a do të rrinë në i ditë, a do të bëjnë më mirë, a do të ambajnë këta këtu, a do të thonë shuajnë shpisë është kena shemë të bëhë, a do të thonë do të shuajnë diku gjeti. Nga krye familjari mësojmë se i gjithë familja Smaili ka braktisur shtëpi në fshatin e thell në fusharës dhe është transferuar momentalisht në pavionet e QSUT-s, ku veç vajzës 11 vjeçare mbajnë të shtruar edhe 3 djemt e kësaj familje, që ndodhen në shërbimin infektiv për të rritur. Të kontaktuar nga News 24, burime zyrtare nga QSUT pohojnë se gjendja shëndetësore 11 vjeçares është përmirësuar ndjeshëm dhe se është jashtë rrezikut për jetën, ndërsa mjekët po mendojnë për ta transferuar në pavion. Të shëruar konsiderohen dhe dy djemtë e mëdhenj të familjes Smaili, që thuhet se do të lënë spitalin ditën e mërkurë. Djali tjetër do të vazhdojë të qëndrojë në spital për shkak të infeksionit në vesh, që i shkakton gjakderdhje. Sipas spitalit Nën Tereza, shërbimi mjekësor i ofruar për 4 fëmijët e familjes Smaili ka qenë maksimal dhe nuk ka patur asnjë mungesë në medikamente. Babai 11 vjeçares Lini Smaili thotë se e bija nuk e ka marrë veten dhe vazhdon të jetë dobët fizikisht me temperaturë mbi 40 gradë që nuk i ulet. Kryefamiliari lutet shtetit që ta ndihmojë për ta dërguar vajzën për kurim në një klinikë të specializuar jashtë vendit. Pas një lloj informacioni, 60 vjeçari ka mbritur në këtë studio, jo vetëm për treguar orët e tmerrit dhe se si përpara syve vetëm 500 metra larg shtëpisë në 1 metër dëbor, me datën 27 mars ndroi jetë vajza 13 vjeçare, por edhe vështirësia që ai ka në këto momente në lidhje me fëmijët e tjerë, 3 djem dhe vajza 11 vjeçare, ende vazhdojnë të qëndrojnë të shtruar në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Por askush nuk i jep një lloj përgjigje, diagnozën e dur të fëmijëve, shkaqet e vdekjes së 13 vjeçares dhe çfarë rreziku mund të përballet edhe vajza 11 vjeçare, e cila është në gjendje të rëndë shëndetësore, siç shprehet babai i saj, ndërkohë që bluzat e bardha, siç ndoqet edhe nga materiali përgatitur nga kolegu Erion Skëndaj, flasim për një përmirësim të dukshëm të 3 djemve, por edhe të vajzës 11 vjeçare. Me mua në studio zoti Lini Smaili, përshëndetje, mirë se erdhët. 14 ditë sot nga tragjedia në familjen tuaj,
ajo çfarë ju ka mbetur peng dhe që më bëri të pamundur të prezantoj temën ashtu siç duhet tek televizikuesi, janë lotët dhe emocionet tuaja zotë Elini, pikërisht për mos pjesëmarrjen tuaj në varrimin e vajzës 13 vjeçare, por ju jeni edhe me pengun që përpara varrit të saj ju nuk dini të jepni shpjegim vajzës tuaj pse u largua nga kjo jetë, kush janë shkaqet e mistershme të vdekjes së saj dhe çfarë i rrezikon pjesën tjetër të familjes. Në emër të televizionit News 24 dhe të stafit emisionit me zemër të hapur, ju jap ngushëllimet e drejtë për drejta për humbjen e vajzës 13 vjeçare. Faleminderit. Teksa ju të mblidhni veten dhe të jemi të fortë për të përballuar këtë transmetim të drejtë për drejtë, sepse jemi dhe live. Me mua në studio është zoti Eduard Mullaraj, avokat, përshëndetje, mirë se erdhët. Në krahun e avokatit Katerina Mullalli, psikologja jon, përshëndetje, mirë se erdhët, dhe përballë jush të rinjtë e Universitetit Luarasi, jurist Bekim Bruka, Gjeni Maloku, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Avokat, e kishim të pamundur të hynim në transmetimin e drejtë për drejtë ditën e sotme, ndoshta emocionet u shtua edhe gjatë pritjes me minutat vones, sepse për shkak edhe të formatit të televizionit News 24, jemi gjithmonë për lajmin e fundit, zhvillimet politike në vend, na bën që në këtë studio të reflektonim, ndoshta të mblidhni me emocionet, por përpara lotëve të një 60 vjeçari në situatën që ai ndodhet, të gjithë jemi të dobët, apo nuk është kështu? E ndjeva këtë edhe tek ju, ndoshta në transmetimin e sotëm, por një fjali të shkurtër përpara se dëgjojmë shumë detaje të tjera të kësaj historie, të pathëna ndoshta për gjithë ata që e kanë ndjekur ngjarjen në fjalë. Ngjarja është mjaft e rëndë, por më e rëndë është akoma kur tre fëmijë të tjerë të linit janë në spital. Dhe babaj, 3 djem dhe një vajzë, të 4 fëmijë. Pra, 3 djem dhe një vajzë janë akoma në spital dhe trupi ose ekipi shëndetësor i kësaj qendre spitalore universitare që i kemi bënë një emër mjaft të madh, nuk ka bërë asnjë hap deri sot, që do të thotë nuk ka krijuar një grup ekspertësh mjekësh të specializuar për ta çuar dhe në Institutin e Mjekësisë këtë fenomen për të analizuar dhe për të nxjerrë arsyet dhe shkaqet, qoftë ndrimit i jetës asaj vogluse të pafajshme, por qoftë edhe të katër fëmijëve të tjerë që sot ndodhen në shtretrit e qendrës spitalore dhe jati që rend rrugëve të qendrës spitalore me shpresë, duke ngritur syt në qiellin dhe duke pretenduar që vetëm Zoti mund ta shpëtojë. Ndërkohë që bluzat e bardha të qendrës spitalore universitare Nën Tereza japin lajmin tek prindi që fëmijët janë përmirësuar, por meraku më i madh i 60 vjeçarit është shëndeti i vajzës, e cila vazhdon të ketë temperaturë të lartë mbi 40 gradë, edhe pse mjekët flasin për një përmirësim të gjendjes së saj. Zotria është skeptik dhe është e kuptueshme pse ndodhet në dilemë në lidhje me fëmijët, por do doja të falenderoj avokat për të kaluar tek psikologa jonë, tek Katerina, në lidhje me gjendjen emocionale që na e bëri të pamundur edhe prezantimin e temës. Katerin, është një zotri i cili e ka pasur të pamundur, ka rendur tek fëmijët me helikopter drejt Tiranës në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, dhe pjesa tjetër e mbetur në Fushares ka bërë edhe ceremoninë mortore të 13 vjeçares, e cila ka vdekur vetëm 500 metra larg shtëpisë teksa nisej për një ndihmë urgjente në spitalin e Pukës. Çfarë e bën një baba të derdhi e lot dhe të kërkojë të drejtën e fëmijëve që kanë mbetur gjallë, aq më tepër që situata dhe drama në këtë familje është shumë e madhe sepse s'ka kaluar as procesi. Ashtu siç e thatë dhe ju, pikë parë në këtë familje po ndodh një dramë. Zoti Lini është në një gjendje shoku, sepse nuk ka mundur akoma të përjetoj fazat e zis që ka humbur vajzën vetëm 14 ditë para. Ka humbur një vajzë të cilën nuk ka qenë në prani. Në varosjen e saj është peng, është pikëllimi që ka më tepër në zemër. Njëkohësisht po lufton për jetën e fëmijëve të tjerë. Është një baba i cili është po bën maksimumin, është një baba i cili dhe pse nuk ka më fuqi, po ngre zërin për të shpëtuar fëmijët e tjerë. Çdo prindër e bën këtë. Fatkeqësisht në vendin ton ndodh shpesh, janë raste domethënë ndodh rëndom, njerëzit humbin jetën dhe askush nuk t'i përgjigje pse, nuk kemi një diagnozë dhe gjitha është pseja që zotëria sot kërkon pse vajza ime ka humbur jetën, por njëkohësisht çfarë po ndodh me fëmijët e mi, nuk ka një diagnozë dhe kjo është një torturë. Është një tragjedi familjare, është një traumë familjare ku mund të ndërryjë vetëm shteti, mund të ndërryjë vetëm mjekësia për t'i dhënë një shpjegim dhe për t'i dhënë mundësinë të jetojnë fëmijët e tjerë.
Gjithsesi, në fillim e pam zotërin të ishte mjaft i qetë dhe gjithë u habitëm. Mm-hmm. Dhe unë mendova, jo, nuk është ashtu. Zotëria ndodhet në një gjendje shoku, sepse ai nuk po mundet të përballoj situatën. Nuk mm-hmm. i ka lënë askush kohë për të përjetuar zinë, fazat e zisë ku humbi vajzën dhe njëkohësisht përballet me frikën se mos u mbas fëmijët e tjerë. Pra, gjithë secili nga ne du t'i përjetoj dhe t'i kaloj këto faza të gjithë, sepse ndryshe do ketë të njëjtën gjendje emocionale që ka pasur personazhi. Prandaj po ju them se ndodhet në gjendje shoku dhe dikush duhet t'i jap, duhet t'i ofrojë ndihmë nga specialistët për të mbështetur këtë familje psikologjikisht. Nëse janë të afta bluzat tona të bardha për t'i dhënë një përgjigje konkrete, sepse ndoshta mund mos arrin të kemi një diagnozë fikse për fëmijët të cilët janë smur të gjithë në të njëjtin kohë, ku njëra nga vajzat ka ndruar jetë, një vajzë është në gjendje shumë të vështirë, pak si mbas babait, ndërsa djem të janë në përmirësim sipër. Atëherë do të shtoj edhe diçka tjetër, mm-hmm. kur humbet një pjesëtar i familjes janë disa faza që kalohen, humbja, depresioni, mohimi që individi ka humbur, por është edhe frika, nëse humbet një tjetër person nga familja, aq më tepër zotëria ndodhet në ankth, në frikë, mm-hmm. sepse aq më tepër që fëmijët ndodhen të shtruar në spital. Është kjo frika, ky ankthi që e ka sjellë në këtë gjendje shoku zotërinë. Mirë, ne do flasim pas pak së bashku mbasi të dëgjojmë edhe rrëfimin e zotërisë, ai do t'rregoj historinë e tij në studion e emisionit me zemër të hapur, siç është edhe slogani i këtij emisioni, tregoni historinë tuaj në emisionin me zemër të hapur dhe do të më thuash se si zbehen këto frikra. Mbasi ta kesh dëgjuar zotrin dhe ta kesh orientuar sa më sakt, jo vetëm juridikisht avokati, por edhe ju nga ana emocionale. Dua të kaloj edhe te dy të rinjtë e Universitetit Luarasi, tek Xheni edhe tek Bekimi. Po. Në lidhje me në fakt po? Duhet bëj një paralelizëm që nuk do të jetë aspak i këndshëm mm-hmm. për gjithë gjendjen e vendit tonë. Po. Historia që ne po trajtojmë sot është një histori që i përket viteve 41, mm-hmm. që ndodhen në Leningrad. Mm-hmm. Në Rusi, në një vënd ku populli për gjatë një viti përjetoj të me thënë këtë histori që neve po trajtojmë këtu, ku mm-hmm. familja shuaj një nga një, pjestarët shuaj një nga një, nga varfëria dhe nga keqë shqyërja. Mm-hmm. Ne jemi në vitin 2018, ku kemi mundësi që të kemi spitale me gjitha kushtet, mm-hmm. ashtë më te, për mos jemi në atë gjendje sa mos të japim logari prindërve, se nga çfarë arsyeje, për çfarë arsyeje fëmijët nuk janë mirë edhe në rastin më të keq ata humbasin jetën. Po, Bekim, është po. Një ngjarje, domethënë, si pyetje retorike mund të themi që i gjithë, domethënë, të gjithë ata që na ndjekin, edhe të ndërgjegjësohen për këtë thirrje për çdo person i cili ka përgjegjësi. Po, Bekim, faleminderit Xhan. Ndoshta përveç faktit që kemi të bëjmë me një, ndoshta kemi të bëjmë me një neglizhencë të mjekëve, të fusharës dhe të pukës, ne duhet të kuptojmë dhe faktin që spitalet atje nuk kanë as kushtet më të minimale të higjienës. Sa herë më vonë që i kam vizituar dhe unë ato spitale, kam parë që kushtet ishin më skandaloze dhe maksimalisht ato mund të trajtojnë vetëm gripin, sepse për smundjet e tjera pastaj nisin drejt Shkodrës ose drejt Tiranës. Unë faktikisht gjatë përpara se të futeshim në emision kisha edhe një po kontaktoj edhe me tafërmit e mi në fusharës dhe ata më thanë që problem kryesor dhe që kanë ndikuar edhe në rastin fjalë ka qenë edhe moti i ashpër dhe mos ardhja ndihmë edhe organeve shtetërore. Po. Ndërkohë unë dua të ndalem tek zoti Lini, besoj se fjalët e të ftuarve të mit kanë bërë të mblidhesh pak emocionalisht dhe ta përballojmë së bashku, ndoshta edhe mendimin time, rrëfimin tuaj shumë të dhimbshëm për gjithë ata që kanë ndjekur si lajm, por nuk din shumë detaje në lidhje me historinë e familjes tuaj. Ka qenë data 27 mars, më that, vetëm 500 metra larg shtëpisë, në 1 metër dëbor, pas që gjendja shëndetësore e vajzës ishte përkeqësuar dhe po shkonit për të kërkuar ndihmë në spital. Çfarë ndodhi atë ditë dhe për sa kohësh fëmijët ishin smur, por edhe vajza që ndroi jetë kishte simptomat që më pas shkuan deri në pikën kritike të jetës. Në përgjithësi, të gjithë fëmijët kishin 8 ditë që ishin të smurë. Po, fatkeqësisht, zoti kur zhdon me të një muaj, ra dhe borë. Zonat janë shumë thyma, ndonjëherë. Mjekë shkemi afer. Kush ishin simptomat që shfaqen në këto 8 ditë? Po temperatura shumë e lartë dhe mjeku tash s'kishte mundësi më ardhë atje, komunikuosh në telefon dhe thoshte, po përdor çaj, qumsht, këto gjëra që përdorim ne në fshat, andaj se këto kemi ne se para. Vetëm temperaturë të lartë të gjithë fëmijët apo edhe diçka tjetër? Të gjithë, të gjithë, të gjithë me temperaturë të lartë. Kjo vajza që vdish,
Nisi, të mërë, se shmo në përbalej, ma ishte më rëndë se tjertë, nisi u të zinjë dhe në Galkura, nisi të nxerë shumë. Atë ditë, atër me datë 27, bashkë me vlajtë ditë, e martë, e morëm në jithë si punë barele, i thënë ju këto pa i thomi vigja, ti që e vëndot në bisho, përse ishte borë shumë. Unë e vlajtë, e djali i vlajtë, për të jesu, deshte mes dy orë kam, për me shku e dikund që do të afrohej, i fadrom, se rrugë makine nuk u boke fjallë, se nuk është e ishë bërë, veç, fadrom, shku me bëndi qa. Pa e sas 500 metra, kështu, i therëm shpërgjegji. Edhe në shpiju kështë nalë, në fakt gjysa gojsh, po shpresat e se fundit. Tham, i shala, dhe të... Tha, e kena ule, e kena pa, pa, shumë që ka vdek, e ulem në bërë të aty. Zullilini, është momenti vështirë dhe ndoshta nuk duhet i këthejmë i këtë momente. Ishim shumë të mërzitëm dhe thamë, daritëm... Ka nevoj të shpërë. Se në këtë kushte, vdeket jonë gjithat dhejmëshme dhe të mërzitëshme, po ishin dhe të vdekje, i vdekje, bora, kohë e keqje, fëmija të tjerë ishin të vdekë të shpija, unë veç me vlajnë së kisha njeri i ati afer, pra ishte një gjënë te për... që zdisim me të thonë, edhe Zotit se kur t'i shkonë në tokë, dhe t'kisha thonë, më ke e bërë. Zotit Lini, ndalojmë pak në këto të ditë, ju thatë që të gjithë fëmijët, përfshirë edhe vajzën e vdekur, kishë një temperaturë të lartë prej sa gradësh? Po, po, po. Bi 20? Bi 20, dherë dhe 21. Edhe 21 gradë? Po, po. Vaj, pecë, kompresa, kështu që mas në shumë, ju përdorët ilaçe për ullet temperaturë? Po, përdorët këto që janë, që je... Me rekomandim të kujtë? Pa, me rekomandim, pa, ne a tha dhe mjeku, ne a tha për në mjeku, s'kishtë në ku me morë mjeku, në silaset veç, në ishë në familje dhe 7 fëmijë. Ju vetëm e telefononit mjeku dhe ju thoshte që përdorini paracetamol, aspirin, qëpar? Grip thoshte mjeku, është të dhe të kalurit. Në distancë mjeku nuk mund të konstatoj smundin e fëmijë, pa, jo, normal, po si dhe faj, sa jo ka vdekë, ka shkua së... Po, qëfar medikament është përdorët, Zotilini? Ja, nërë kategorike, sa... Mirë, kur ju e mërnit mjekun dhe ju rekomandon të medikamente në distancë në lidhje telefonike, dhe doja të dhja, këj mjek, pse nuk vinte në familja? Pa, mjeku ishte borë, është largë e rrënë në tenon shumicë në kosë, është i martë, uarë ka, si gjitha punë tjera që i kemi në kështë në Shqipëri, që është duhet bëjnë shkëmarë për politikë, këto asë shkëmarë të thëmë kërkuj keshë, që mu ka po keshë zotin, mos më ka faj kërkush, po të pakëtën për këta që jonë gjallë, dhe kanë arë gjallë dheri të spitali, thomë që është spitali maj mirë i Shqipërisë, këtu është që pas meje, po të pakëtën të më thonë, dhe në qofë se vdes nesër, se mjeku 50% thomë na fshatarët të shërën me fjallë, dhe më thonë të fullë të fjallë të mira, e vdin që me thonë të pakëtën, më mirë është goza, dhe përmërësohet, ka pas gjenë një gripi, dhe më fjaj menë, se thëmë ka gripi, nështë ishë do të vdesin, pëse ka vdeka, jo nështë ishë në vdesin gjithë. Po, e që ka, do të shohim ne. I kanë bërë grafi, i kanë bërë skopi. Idealin që unë i ne madhe kom të smorë. Thashë, si o burë edhe, thashë, po si a banin i skonër, thashë, se gjak nga veshtë. Kënë zjerë njëzit gjak nga veshtë, thashë, nuk e ka zjerë nga dora, se dora dhe ja këput njëri ju. I dhe jetënaj, dhe mu ma këput, që ta është të nëzëm gjithë, ka për gjithë, jetë ju. Po, ko, kjo, thashë, dhe veshtë është i lidhën me tronë, thashë, ta në zjerë në gjithë gjak nga veshtë. Po, u kalënë, po, normalë se të nështë ju kalënë, po, dhe su kalënë, po, ju shikojnë, e mirë, do flasim... Bajani e zhethash, i skandra, i dishak shumë djallë. Shkone e bonë skandrin, nuk e dje bonë e se bonë, në të dera të shkove që vëmë infermierën, nërë kategorike kur farë përgjizje. Si kur t'i shakonën, ba, që banë me dele, po burë dhe, falim nërë shumë për emision të ujë dhe zhethë, ja, nështë i, nuk kemë zhenë, asë flasë, po të ashtë i vajzë dekë në shpijë. Edhe 4 me më vdhe këto. Shdi si të themë të një. Këta thonë jena të mërkullushëm, të mërkullushëm janë, po për mua këta s'kanë... E nde, Zotilini, nuk është përcaktuar smundja e... Jo, jo, mu shumë kanë thonë është një lafë mua, së nëse shirrim 9 ditë me ta. Nëse ja flenë në koridër... Asë djemëve, asë vajzës? Asë për djemëve, asë për vajzës, atë njënë dritë... Po shkaku i vdekjes së vajzës tjetër? Po, atë me ata së morë kush fare, brepe, më ka thonë ai doktorin telefon, ta shkruj, ka vdekë gjatë rrugë, shkruj, se të duesht, se nuk ne ka kush për ta, se ka vdekë, a e vajzë a jeme, së ne thotë kush e vjetë, ta s'lypë kemë pas asistencës, në i me konë me i ka, s'fim puna, s'u shkohë, ka vdekë, nuk më lënke me mërzit e më, po që atë shkruj letë.
tjetra. Po shkuj që duash o burë, ti e mjek, ti e avokat, për shumë, ti e specialisht din gjonat, po ban që duash e ka vdeku, nuk po thëmë në ma gjallë ato. Po të pakten për këta gjallë, njeri duhet jetë human, shikun ti e marë prej kuhit, duhet jetë human. Dhe kartela mjekësore dhe vdekja ka një kod, dhe aji nuk mund të vendosi atë kod si mas qefit. Në qovë se aji mjek e vendos kodin, ashtu si që do aji do dali nesë para përgjegjësisë, për ndjekje penale. Dhe pse është fëmija juaj? Prandaj, atë e pikrisja i ka përcaktuar ke skeda e vdekjes së vajzës tuaj, ka bërë dy shkelje ligjore, e para, kë ajo vajzë dështë quar për atopsi ke mjekësia ligjore për të konstatuar arsyet dhe shkaqet e vdekjes asaj vajze, nga erdi, si erdi dhe pse po e vuajt dhe fëmijët e tjerë, dhe në basi të dilshin me një konkluzion ke mjekësia ligjore, pasaj fëmijët e tjerë që i mori shteti me atë në helikopterin, duhet i qonte një jo në qësutë, po ka apostafat institucionet të tjera, kërkimore shkencore, sepse mund tjetë edhe në një sëmundje e pas vulluar të të këne, por duhet të ngrijej një grup shkencor nga Ministri e Shëndetësisë, me një zvëndës ministra, me sekretarën e përgjithshma, ose me urdhrin e mjekut Dina Bazajt, i cili duhet të ndjeki këtë çështje dhe duhet, sepse ne kuptojmë që trupi njeriut është një mister në vetë vete. Ka shumë gjëra, por analiza për humbjen e një që merë frymë, do të thotë që ka dhe një disiplinë për atë që do bëhet. Dhe s'mund ta shmangë përgjegjësinë ai mjeku i asaj zone atje me një neglizhencë tuaj ose me një goditje të traumës tuaj që i thoni ju që vendose si duash se fëmia im. Përgjegjësia juaj është që ta edukoni dhe ta rrisni fëmijën. Përgjegjësia e mjekut është të kujdeset dhe ta shëroj pacientin. E ka ke urdhri mjekut, e ka ke kod etikës ke neni 4, e ka ke neni 13 i kodit etikës të mjekut, po për cilat unë do flasë më vonë. Po, ne do flasim më vonë dhe do të analizojmë të gjithë gjendjen, sepse jemi vetëm në fazat e para të asaj çfarë ju keni treguar. Do doja të dija vetëm 500 metra larg shtëpisë, ju vetë keni kuptuar që vajza ndroi jetë, dhe me njëherë besoj të gjitha institucionet u vunë në lëvizje, erdi një helikopter për të parë edhe pjesën tjetër të familjes. Dua të di, si kërkuat këtë ndim të parë, si mbriti helikopteri me urdhër të kujt, fëmijët në çfarë gjendje ishit, si ishte gjendja e tyre kur mbritën në Tiranë, në qendrën spitalore universitare Nën Tereza? Po, fëmija ishin shumë keq. Mjeku ishte nisë me ardhë. Kush e bëri gjendjen alarmante me njëherë mbasi ndroi jetë vajza? Atëherë kur vdiq vajza, po s'ka më tragedi se kur vdes njeriu, se fundi një vdekja është fundi. Ai tha, po do të njoftojmë tha helikopterin, vin tha të shohin edhe gat vajzën tjetër. Ishte vetë mjeku. Po erdhi mjeku. Që dha alarmin. Po erdhi mjeku atëherë. Mjeku, bashkia, drejtori i shtetit publik në Puka, sepse nuk kisha, unë nuk jam as sot as jam kurr. S'kam qenë kurr i zhuar, po më kishte humbë domosdoshmë, se marrsha vesh se çat po bënte vesh bafti Zotit. Thashë gjendja e fëmijëve në momentin që mbriti helikopteri nga Tirana, do doja të dija. Ishte shumë keq, pra ne kena qenë kështu, i kena qenë. Kalamajt e shtinë në helikopterët. Besoj se gjendja ishte shumë serioze në momentin e mbritjes tuaj në Tiranë. Thot, do të vinë, erdhi helikopteri, mori, sjellën këtu. Me njerë banë maksimumin, ta si pas këtyre, së nuk di se do të ishe se mjekun. Po tash nuk mjaftuan dhe sikur të jemi anëmik i kësaj qeverie, i shëndetësisë, i këtij populli, i ju, si zotëri që punën një institucion të për të mirë për popullin e për njerësit e për halëgjit si puna jeme, për fukarajt e zotë ju ndimoft, por
bajnë për humanizëm i diqa. Po këtu ka, thosë, a konstatuan mjetët bluzat e barda në momentet e parat të mbritjes së fëmijëve, se çfarë kishin ato? Fare, more, fotën vajzën në reanimacion, edhe atje bilis dënin me fut, dështën me shuan pavion atje, po një shok i jori, një fshatar atje për bamirësi, i kura kishtë në gjurë në televizion, kishtë thonë qenë të atë gjithë nga puka, kishtë arë atje se punën të mjekësi, greka atje, kishtë arë atje me shoqëri, tash me shoqëri, kishtë e ka vdes, ilaqit jonë që ti populli, të minjat e tuat e tjetër që gjithë paguim mjekët jonë që ti popullë që i paguim ne i paret. Po mu të më thonë të pak të nëse... Pra duhet kishë ndërhyre nga jashtë që vajzat të kalonëtën edhe partin? Po të shkojnë tipo, po të shpitali Amerikanë për që është të tësh? Franceze, pa franceze, këtë. Po që ka mërë kështë se me vdek njëri? E me vdek 5 vetë, se këta ishin gjenë një vdek edhe këta. Si mas mjekve, si mas meje. Që të të prishin më bo më shumë, se këtu luft më bo 5 vetë pri minut zvritën. Se përshë Shqipëria është e vogël. E unë fund botë, sa dhe, a duhet të kenë shpirta. Kërë ministri më shtjenë burë për 2.000 lek drita, sa mire din atje, thotë, linë zmali nga Berisha Pukës, s'ka për këmë nërshin lektrija. Në burë, thotë, shkojnë atje. Ose vdesin 5.000, asë si bjenë në mendë. Po si shë këtë lajme e këtë zhjona, nuk merë ta, nuk në jetë, po ku ka zhjona madhe se vdekja. Vdekja mjullë gjithë qajnë. Unë s'pëj lypi bukë me angër thatë, sepse dhe të vdesim, unë dhe dalim me lypë, dhe të rejmë. Ju thoni që tre djemët ka një loj përmirësimi, ka një loj. Kur jam në vërë re, hapat e parët, dy djemët të përmirësimi? Kurse këtë djali i madhë që është i smurë, kërë s'ka përmirësim. Nuk ka, djali madhë 22 vjeçari, nuk ka përmirësim. I fije ka kështu nga veshtë, i ka pushua e rrjedhja nga veshtë, po përmirësim. Skap, skap, këta s'kanë, që i bojnë, se aty është spital infektiv, nuk është spital neurologjie, për shumë, në që të ketë neurologet, të kontrolohet, të bëjnë skanër, të bëjnë... është përcaktuar smundje e tyre? A zhëmër, unë a zhëmë zdi. Pra djali ma, 22 vjeqarë nuk është përmirësuar, të mjë? Asi letër, nuk thëmë me më shumë dhe letër, po së kom lezua, së kom ove zhvinë, mjek, i shuen po ba ma mirë, jonë. Po, këtë djali po. Djali 22 vjeqarë dhe vajza 11 vjeqe kanë temperaturë të lartë. Po, janë ke. Vetëm 2 djemë kanë përmirësim. Kur u kuptua përmirësimin 2 djemëve të tjerë? Më basë sa ditësh? Mas një javët. Mas një javët? Mas një javët njësën shu i fjevë. Tanë në jushime të ushjene, po ishin edhe te për të mërzitën, ta shrekin lënë motën të vdekme në shpijë, sa ta nuk ishin dvegjil pëse, sa ta menë edhe në shtju punuke, lënë motën të vdekme në shpijë, në borën, në kohë të keqë, e ti kishin në Tiranë, ata s'kanë qenë në Tiranë kur, ata Tiranë u doka të shikur ka një, sepse ne jemi në fshatrat malsis, pa shkollë, pa dritë, pa ujë, pa gjemë, pa poshë për pjetën, shtetët shqiptarë jemi në të shkaret. A ke pasur kontakte, zotë Ilini, me bluzat e barda dhe qëfar thonë ato për gjithë të situatë? Pa, zhjomër, s'kanë deshtë në milonë me shku me taku, kom njëftu e policinë. Që policia nuk... Njëftove policinë për takuar fëmijët e tu? Nuk zhjith punë, nështë i policia, po thashtë të të më drejtojnë, diku. Su se di ku është ministra, kry ministra, drejtori shëndetit publik Tiranësa, drejtoresha e spitalet, su rrëmë së punë, kom pasë në barët këtu. Erdhën policia, po pse i ke njëftu këto? Po këtaj kom njëftu e shion poplët, në shërbejnë, thëmë, unë shasht ofenduës të kam, bonojt keqës të kam, vajza po më vdesh, njëftuva këta me shion leva të shtetit shqiptarë, shqiptarë janë ta, shërbejnë poplët, në shkemi në i gatresh, shë janë nëvojës për hekur, asë për zinjirë. Po në zdi, së të shë, pysh të di, ku të themë që ma kej ma këtë të keqë, dhu njështë të tikun, ku do thëmë, se njëri kur hum shpirti, më i shate për, mos të shohë vajzët, vajzëa ka vdesë, rrasë, e u arë nga puka, gura gjithë natën që me antë jashtë, se në shkemi të katë blimë batanijet, blimë dyshejko i motërët, blimë që anë, se jemi kemi qenë deri me 27, nëmë persona, pas një të ardhën në ime ekonomike, veç të jetu si halëgjit, si që njështë. Pra, keni braktisur familjen prej 14 ditës, ditën e sotme, dhe jeni zhvendosur të gjithë në Tiranë, për posë të gjitha shqetsimeve që ju të reguat në këtë pjesë të transmitimit. Ndjekim një hapësirë të shkurtë publicitare dhe rithem me njërë në studio. Për përsëri në transmitim të drejtë për drejtë në studio në emisionit me zemër të hapur, me njëherë mbas terenit, aty ku ju e keni ndjekur për gjatë gjithë ditës së sot me gazetarin dhe kolegun Erjon Skëndaj në lidhje të drejtë për drejta për gjatë orës ku biznesi i vogël ishte në protest. Kam rritur në studio në emisionit me zemër të hapur, ju uroj me njerë mirë së ardhin, e rion për shëndetje. Faleminderit të kemi ndjekur në raportime për një tjetër qështje po aq aktuale sa edhe qështja që po trajtojmë ditën e sot me në studio në emisionit me zemër të hapur. Për te emocioneve, kam pasur shumë pa mundur ditën e sot, nësi rallëherë në këtë studio.
paktën kush më njeh nga afër e di që para lotëve të një babai i cili ka humbur fëmijën dhe aq më tepër në mënyrë tragjike është e pamundur që ne të tjerët të jemi shumë profesionistë sepse edhe emocionet na mbysin teksa zotria tregonte hapasapi për mënyrën se si ka humbur njërin prej fëmijëve dhe mos diagnostikimi i fëmijëve të tjerë dhe gjendja shumë e rënduar shëndetësore të tre djemve dhe të vajzës. Por më e rënduar është djali 22 vjeçar, të paktën kështu tha në përfundim të pjesës së parë zotria dhe të vajzës 11 vjeçare. Ju që keni parë gjendjen e fëmijëve nga afër, që ke shkuar në QSUT, që ke folur me bluzat e bardha, je lejuar, nuk je lejuar, çfarë informacioni më tepër ke erjon, edhe pse të shikoj me një nënqeshje ironike. Jo, po ka kohë që QSUT është bërë bunker, edhe futesh vetëm kur ka aktivitete Ministria Shëndetësisë, sepse kur ke për të bërë kronika mirë filli, shumë e vështirë. Jashtë zakonisht e vështirë, madje nuk lejojmë as tek dera e urgjencës. Urgjencës pediatrike, që është një derë që komunikon me njëherë me shesh pushimin ku rrinë, me qindra më raste urgjence dhe jo vetëm urgjence. Po ajo t'i rikthemi situatës. Nga ajo që ka kam biseduar dhe kemi deklaruar dhe më herët, Instituti Shëndetit Publik me njëherë sa po kanë mbritur 3 fëmijët fillimisht, sepse i 4 tjerë dhe një ditë më pas, 3 fëmijët e parë të linit, me njëherë humorën mostrat, po humorën mostrat pak të nga informacionet që unë kam, vetëm për të vërtetuar është apo nuk është fruth, sepse fillimisht u dushua për fruth, për shkak të disa njollave në lëkur të vajzës që ndroi jetë. Dhe përgjigja vënoi 24 orë, mos gabojmë, dhe të nesërmen morëm vesh dhe mësuam sërish përmes burimeve tona, sepse Ministria e Shëndetësisë sot e gjithë ditën nuk ka mbajtur një qëndrim ose nuk ka një deklaratë, jo vetëm për këtë rast, po as për vetë rastin e frutit, nuk është se ka mbajtur qëndrim. Dhe gjithë informacionet që kemi marrë falë ekspertëve që për mua janë më të mirë dhe mundshëm që kemi dhe që janë ata të IShP-s. Pra Instituti i Shëndetit Publik na është përgjigjur me mundësitë e tij, herë me burime konfidenciale dhe herë para kamerës, dhe kanë bërë detyrën, sepse asgjë më tepër se vetëm detyrën. Ndërkohë që nga Ministria e Shëndetësisë, por edhe drejtoria e spitalit, nuk është se kemi patur bashkëpunim perfekt. Ajo që mund të them për rastin konkret, është se paktën nga burimet e mia në QSUT, për rastin e vajzës 11 vjeçare është bërë një trajtim i veçuar nga të tjerë, në kuptimin që i është dhënë një vëmendje maksimale, për shkak sepse ishte vajza e dytë e të njëjtës familje. Është trajtuar për pneumoni masive në krahun e djathtë, thënë kjo nga goja e shefes së reanimacionit, e cila ka patur vetë në mbikëqyrje vajzën, edhe nëse sot është vajza jashtë rrezikut, sikundër deklaron spitali, është falë atyre mjekve. Por ne e dim që mjekësia shqiptare ka limitet e veta. Nga spitali nuk është deklaruar se ki kemi apo jo mundësit për ta trajtuar gocën deri në minutë fundit. Ndërkohë që nga prindit me drejt ekziston gjithmonë frika se mos humbasin dhe vajzën tjetër. Mbetet mister se pse dhe si dhe cili ishte shkaku që i mori jetën 13 vjeçares. Ndërkohë që sipas mjekëve edhe në Puk, por edhe në Tiranë, mendohet që është e njëjta patologji, sikundër vajzat që ndroi jetë edhe vajzat që po trajtohet aktualisht në QSUT. Nga informacionet që kam, kampionë dhe daljen e përgjigjes së analizave 24 orë mbas vdekjes së vajzës, çfarë rezultuan nga burimi i zyrtarit? Atëherë, ky është një rast nga më ulëritësit në shoqërinë shqiptare, i investiguar dhe hetuar nga kolegu im Armir Meha, i cili e zbuloi dhe denoncoi në Korale dhe u desh ky denoncim i fuqishëm që edhe shtetit vendosej në të më ndjejnë ata që më ndjekin, të vendosej në binar, sepse duhet të vdes një fëmijë që të reagoj shteti për të shpëtuar fëmijën tjetër. Pra duhet kishim një vdekje që të shpëtonim. Po se kështu i bie, sepse nuk ka shpjegim tjetër. Nëse do t'i referohemi deklaratave të prindit, i cili është këtu dhe që i ka bërë përmes kamerës, përmes mikrofonit News 24 publike, mjekut i ka ndashur 5 ditë që të vi tek fëmia. Kështu ka shprehur prindi. Mjeku ka drejtën e vet që të mbrohet, pra flas për mjekun e Pukës. Ndërkohë që vim tek spitali, kam informacione që për trajtimin e vajzës jam bler enkas flakon të një medikamenti shumë të shtrenjtë,
i cili kushton disa qindra euro një dozë, jam bler 15 flakon, me urdhër direkt të ministres. Po këtë informacion nuk e kam publik, zyrtar, e kam informacion nga burimet e mija në QSUT. Pra ky është fakt që është bler një medikament enkas për rastin konkret. Nga QSUT pretendohet që vajza është jashtë rrezikut për jetën, dhe se ajo ndodhet në pavionin e pneumonisë që prej mbrëmjes së ditës së premte, thot spitali. Pa. Nga informacionet që unë kam dhe vetë babaj e pohon, vajza është dërguar në pavion ditën e diel në dark. Pra ka 2 ditë vonesë dhe nuk e kuptoj pse QSUT duhet të fshehë ngjarje të tilla dhe veprime që janë procedurë rutinë, se sa qëndron një person në reanimacion dhe kur shkon në pavion. Nga informacionet, sipas QSUT-s, për 3 fëmijët është bërë maksimumi dhe fillimisht nga QSUT u tha që këta fëmijë nuk kishin patologji të dukshme, të paktën 2 15 dhe 16 dhe 17 vjeçari, por se po i mbanin në mbikëqyrje për të qenë më të monitoruar për shkak edhe të asaj që u ndodhi trauma etj etj. Ndërkohë që tani del që ata janë mbajtur për 14 ditë me një simptomatik të caktuar, pra me temperaturë dhe me rrjedhje të gjakut nga veshi. Po mburime nga QSUT më thonë që me shumë gjas shkaku i kësaj gjakderdhje nga veshi mund tjetë higjena që atyre u shkaktuar në familje. Tani ne, nuk e di nëse i keni para apo jo ambjendet e familjes, ndoshta më sakt do të na i tregonte gazetari Armir Meaj, po ai nuk është tu, unë i kam parë përmes fotove, familje jeton në kushte skandaloze, vajza e vogël 13 vjeçare jeton të në një kolibe, se nuk mund t'i them do të shpi, gjithë familja jeton me një ndihmë ekonomike që dhatës e ka marrë që prej 1 janarit për shkak se jati, për shkak të borës madhe dhe për shkak të fëmijëve që i ka patur gjatë gjithë kësaj kohe të smur, nuk ka shkuar të ribëj dokumentat. Pra imagjinoni, ti që ndihmë ekonomike se nuk e mundësi fizike për të shkuar për të ribëj dokumentat. Ndërkohë që familja nuk ka asnjë të ardhur, babai pretendon që i është hequr me pat drejtë edhe fëmijës 22 vjeçar, i është hequr kempi dhe i vuan nga epilepsia, edhe qka si pas tje kanë rikonfirmuar dhe mjekët, unë nuk kam patur për këtë pjesë kontakt me mjekët, po them atë që di, dhe situata është këtu ku jemi. Vajza e vogël, ne nuk e dim, unë nuk e kam parë, në gjëndje është, për këtë duhet flasin mjekët, por di që të them që mjekësia shqiptare, aq sa mundësi kishte, aq mundësi dha për 11 vjeçare. Për pjesën tjetër, do të flasim mirë. Edhe një herë këmbgul Erion tek kampionet që janë marrë vajzës e cila ka ndruar jetë 13 vjeçares dhe ju that nga burimet të mia në Institutin e Shëndetit Publik, nga kampionet e marrë. Instituti i Shëndetit Publik nuk merret me kampionet të kadavrave. Merret vetëm me persona që janë që janë në jetë. Atëherë, çfarë ka rezultuar? Këtë pjesë duhet... Shkakun e vdekjes të 13 vjeçares nuk e kemi. Shkakun e vdekjes nuk e kemi, sepse Kjo është një nonsens tjetër i mjekësisë shqiptare. Për këtë përgjigjet ekspertët mjekoligjor. Eksperti mjekoligjor, ne dim se këtu kemi që në këtë studio, ekspertit mjekoligjor i duhet një muaj dalë në konkluzion. Kështu që s'është mbyllur ende muaj, jo vetëm për këtë rast, por edhe rastet ngjashme. Pra, është eksperti mjekologjor që duhet të nxjerrë shkakun e vdekjes së 13 vjeçares, jo ISHP-ja. ISHP-ja ka dhënë verdiktin e saj për 4 fëmijë të tjerë. Tjetër. Po, çfarë ka rezultuar me 4 fëmijë të tjerë? Që nuk është frut. Nuk është frut. Po se çfarë është? Mjekët çfarë thonë në këto momente? Mjekët mendojnë që mund të jetë natyrë bakteriale që mund të ketë shkaktuar pneumoninë deri në këtë nivel, pra ata përjashtojnë që mund të jetë virus, por thonë mund të jetë një bakter i cili ka shkaktuar një pneumoni të rëndë, vajza nuk është shkuruar, nuk është trajtuar, mjeku i ka thënë trajtohe me paracetamol, edhe vajza ka ndruar jetë, sepse pneumoni dihet... Po nuk të gjendje është edhe vajza 11 vjeçare, po simptomat të tjera paraqisin 3 djemt. Tani, vajza... Zotria tha që është bërë dhe skani dhe nuk është përcaktuar smundja e 3 djemtë. Absolutisht. Vajza që është 11 vjeçare është shumë më mirë se sa vajza që në stadin kur vajza ndroi jetë 13 vjeçare. Të kuptoj. Por që ishte fati
që u desh të bësh gjithaj zhurm, të vinte helikopteri dhe të merrte 11 vjeçarin, sepse sot në familjen Lini, në familjen Smaili, do kishim dy viktima. Po pra, zoti Smaili vazhdon dhe thotë që vajza, edhe pse ka kaluar në një dhomë normale dhe ka dalë nga terapia intensive, ai deklaron që temperatura e lartë vazhdon rion. Po, për QCUT-n vajza është jashtë rrezikut dhe po i rikthehet normalitetit. Nëse doni të dini qendrimin e QCUT-s. Pra, nuk e di, këto janë të shprehura nga qendra spitalore universitare Nën Tereza, por çfarë do ndodhë me fëmijët? Do vazhdojnë të qëndrojnë të shtruar në spital deri në çdo moment kur nuk kemi diagnostikimin e tyre. Atëherë, sipas QCUT-s, pra, frika e kësaj familje për të rikthyer tek ajo barak të cilën ti the dhe mund ta ketë shkaktuar një bakter që mund të jetë ende aktiv në barakun ku jeton kjo familje. Ne vazhdojmë japim të thëna dhe të dhëna që kanë ardhur në rrugë zyrtare. Pra ne jemi 14 ditë pas ngjarjes së rënd, askush nuk di nga shëndetësia të dalet thot, ky fëmijë vdiq nga ky shkak. Fëmia tjetër që po trajtohet ka këtë smundje e shkaktuar po nga ky shkak. Tre fëmijë të tjerë që mbahen tek infektivi adult kanë këtë smundje, askush nuk del të flas. Dhe ky është ai bunkerizimi i informacionit, ta kam thënë dhe më herët, që ka një bunkerizim paktën prej një viti nuk mësojmë asgjë se çfarë ndodh në atë QCUT. Edhe kur bëhet puna mirë, edhe kur bëhet puna keq. Informacione na vijnë të gatshme, po? Ato informacione që sjell vetë ministria, pjesa tjetër, pjesa që ne kërkojmë si gazetarë të informohemi, mjaftohen me 3-4 rreshta në një mesazh dhe unë po të tregoj se çfarë më shton në mesazh nga burime spitalore, që fëmijët janë mirë dhe do dalin shumë shpejt. Po ku do shkojnë rion? Kur nuk është përcaktuar nëse spitali arriti shëroi, problemi është se çfarë diagnoze kanë dhe për çfarë punojnë. Ju si gazetar nuk e keni informacionin e smundjes së tyre. Babai që duhet ta ketë këtë informacion me të drejtë kushtetuese nuk e ka këtë informacion. Unë Lini e di shumë mirë, unë kam qenë disa herë në spital, kam qenë të paktën në çupri 14 ditë, kam qenë të paktën 4 herë në spital. Po. Në asnjë rast unë nuk kam marr informacion mirëfilli se çfarë patologjie mirë filli, ose çfarë ka shkaktuar këtë pneumoni, unë nuk jam mjek. Unë pretendoj që të ma thonë mjekët se çfarë ka vajza, apo jo? Se në qëfë se do dalin gazetarët dhe do thonë se çfarë patologjie ka vajza, atëre që kuptimi ka? Jo, ajo do parë ke registri. Ajo do parë ke registri, erion. E para, e dyta... Unë e pyeta zotri, në kartel çfarë shkruhet dhe zotria thotë që nuk ka kartel fare. Ditor, i... Ditë them që trajtimi është bërë nga më të mirët. Këtë e di sepse e kam nga burimet mia të brendshme. Ne themi por, të dokumentuar ligjore që do të thotë ke këmbët ose ke shtrati të smurit, ka një kartel. Po. Ashtu e ka ligji. Në të cilën përcaktohet diagnoza, konsulta që bëhen me oraret e caktuara dhe terapia. Dhe kur janë gjendje që janë të veçanta si që është rasti i shtetasit, do të thotë që duhet të ngrihet një qendër e specializuar ose një grup ekspertësh të specializuar, sepse shteti në momentin e parë ju përgjigj familjes me thirrjen e parë që i mori këta të smur, i solli në Tiranë. E para. Për kujdesja e mjekve, duhet t'i ndajmë gjërat, për kujdesja e mjekve, në momentin e parë, ose ashtu si që thoni ju i bunkerizuar, është sepse ndofta pa aftësia e mjekve, ose neglizhenca, ose disiplina e dobët atyre mjekve, dhe shumë aspektet të tjera që ne i prekim për ditë në spitalet tona, ka të bëjë, sepse ne nuk i kërkojmë në rrugë ligjore shumë gjëra. Në qovë se fëmija erdi ditë e parë në spital, unë ngrit një grup mjekësh, i cili në basë sinjalizimit të parë që një fëmijë 13 vjetë që i mitur i pa fajshëm ka ndruar jetë dhe nuk e dim për çfarë ka ndruar jetë dhe ka një virus që këta 4 fëmijët e tjerë janë po me të njëjtat simptoma, atëre kjo është një gjendje alarmante për Ministrinë e Shëndetësisë dhe për qendrën spitalore që do t'i pranoj këta, do t'i fusi në i karantin, do t'i trajtoj njërë për t'i parë se çfarë viroze kanë, kanë një të përcaktuar, duke e quar të gjithë analizën e këtyre fëmijëve, duke e quar në institutin shkencor për të bërë analizat,
dhe për të ngritur dhe një grup në ministria, pastaj jo për t'i bërë në mënyrë shoqërore, private dhe me ndërhyrje ose në rrugë të sforcuar, por duke i bërë gjithmonë në rrugë ligjore dhe duke i vënë kartel atje që duke thënë që për këtë u bë kjo ndërhyrje, po u kërkua dhe kjo anë e suplementare e këtyre medikamenteve. Avokat, unë nuk i heq asnjë presje, por duhet ditë them që me ato sa unë informacion kam, trajtimi edhe grupi mjekve që është marrë me vajzë, 11 vjeçare është më i mirë i mundshëm që kemi. Vetë shefja reanimacionit. Edhe në qoftë se ne sot kemi vajzën që ka dalë nga reanimacioni, sepse të nxjerrësh një fëmijë nga reanimacioni, duhet mendohesh mirë. Patjetër. Dhe unë di që ata janë matur disa herë, madje ka qenë për të nxjerrë më herët dhe vetë shefja e ka mbajtur brenda për të qenë sa më e sigurt, domethënë për të rritur mundësitë që ajo të mos ketë komplikacione, sepse ndodh që del dhe rifutesh dhe pastaj nuk e kap më ritmin e jetës. Dhe ditë them që trajtimi është bërë më i miri mundshëm. Dhe kur ka ardhur fëmia 11 vjeçar, ka qenë gati me parametra zero të jetës. Pra ka qenë gati me puls zero. Dakor, unë jam dakord. Pra mund të dalim në versionin që edhe vajza 13 vjeçare mund të ishte shpëtuar nëse do ishte kapur në kohër. Absolut. Kjo nuk vjet në diskutim. Asnjë. Po mirë, duhet marrë dikush përgjegjësi për vdekjen e vajzës 13 vjeçare? Jo, të kuptoj. Shikoj, duhet të sqarojmë një gjë. Mjekët thonë që nëse fëmia vjen me puls dhe domethënë me puls, pra që një fëmijë jeton, po shanset ekzistojnë, po mjekësia nuk është 2/4. Jo. Pra mundësia për të luftuar dhe për ta mbajtur në jetë do ishte. Fëmia, sikundër thot Lini, ka vdekur pak metra nga shtëpia. 500 metra larg shtëpisë. Po, ai fëmijë nuk u bë në atë derexhe në një ditë vetme. Jo, jo, vërtet. Pra ka, që ka ardhur deri në pneumoni të thellë, që mendohet se ka qenë shkaku që i ka marrë jetën. Ai fëmijë ka mund të ketë 10-15 ditë që ka filluar me shenjat e para dhe të rëndohet gradualisht. Ajo që mbetet për t'u konstatuar dhe babai i fëmijës duhet ta kishte ndjekur ndoshta në rrugë ligjore ishte për të parë kur ka kërkuar ndihmën e mjekësisë sepse ka qenë izoluar nga pora. Sa mundësi kishte që ky fëmijë të ishte sjellë më herët në Tiranë? Tani, ti ndajmë gjëra, po flasim për fëmijën e parë apo për fëmijën e dytë? Për fëmijën e dytë mjekët më thonë që është jashtë rrezikut. Por saktimi shkakut të vdekjes së Rion të 13 vjeçares na sjell edhe tek diagnoza e saktë të katër fëmijëve të tjerë. Pneumoni e rëndë shkaktuar nga një bakter. Kanë të ndryshme diagnoza, sepse po pra, fakti edhe që manifestojnë simptoma të ndryshme, do të thotë që edhe diagnoza e djemve, pra dhe bërja e skanerit, po mos marrja një përgjigje dhe babai nuk ka një informacion të ma japi. O babai nuk do që SUT-ja nuk na jep një përgjigje pra. Tani që SUT-ja nuk po jep informacion dhe vetë Ministria e Shëndetësisë thash të jesh i sigurt që nuk, edhe gazetarët po punojnë në nuk në regji. Po tentojmë të lidhemi dhe askush nuk ka një përgjigje për ne edhe në transmetimin jo, e sotëm. Ne duam regjistrin e shtrimit të vajzës që doli vajti në reanimacion, konstatimi i diagnozës, terapin për sa kohë që ndroi në reanimacion, vendimin e komisionit që e nxori në reanimacioni e çoi në pavion, vajzën, dhe diagnozën sot dhe terapin mjekësore sot. Këto janë të detyruara me ligj që mjeku ose shefi i pavionit atje, në të kundërt ai që sot duhet të ndiqet penalisht, në qoftë se ai nuk ka ka një ligj që e pengon gazetarin ty deri në këto detaje. Ai ligji është ligji për mbrojtjen e të drejtave sensitive. Dhe këtu kapen, në të tilla situata kapen dhe thonë, nuk jeni ju personi autorizuar për të marrë informacion me detaje të cilat ju... Atë absolutisht. Shqiptimi babait ka qenë mos dhënia informacioni deri në këtë moment që mbritet hyrja në studio. Flasim në momentin e babait dhe në momentin e avokatit. Avokati është i detyruar dhe ata janë të detyruar ligjërisht që t'i japin të gjithë informacionin për pacientin që është i shtruar. Me të gjithë kartelën mjekësore, sepse nesër ne do të kërkojmë edhe kartelën mjekësore, por pak më vonë të fëmijës që ka ndruar jetë. Por ne sot të merremi me këta që janë në spital dhe do t'ja kërkojmë që sot zyrtarisht në studio ime do t'i bëj kërkesë qendrës spitalore universitare për të më vënë në dispozicion të gjitha kartelat me të gjitha terapitë mjekësore të katër fëmijëve që sot janë në spitalin e qendrës spitalore universitare Nën Tereza.
Dhe në qofë se qendra spitalore universitare Nën Teresa ja u vënë në dispozicion, besoj për gjithë ata duke i respektuar që na kanë ndjekur në këtë transmetim të sotëm, do t'ja u japim dhe do t'a bëjmë dje, besoj edhe diagnozën e 4 fëmijëve të tjerë, që gjendja është përmirësuar, thotë gazetari Sundaj, por qëllimi kryesor që ne pse kërkojmë, frikrat ekzistojnë. Qëllimi kryesor që ne kërkojmë kartelat mjekësore ka të bëjë me anën disiplinore dhe zbatimin e kodit të etikës të mjekut. A e ka zbatuar ligjin mjeku, apo se ka zbatuar ligjin? A ka bërë konsult mjeku brënda 24 orëve me këta të pacient të smurë rënd, apo s'ka bërë? Dhe a e ka analizuar të gjithë të situatë në vazhdimësi të tyre fëmijëve dhe të kësaj familje, ky grup ose këta mjekë? Sepse në fund fare të gjithë këta do dalin me një vlerësim, me një konkluzion që do thotë, kjo familje ka pasur këtë epidemi, ose këta fëmijë kanë pasur këtë simptom. Në të kundër, atëherë gjithë se cili që i ka trajtuar këta fëmijë, të mbaj përgjegjësi ligjore nesër, sepse ne do ta kërkojmë kartelën, dhe në bazë të kartelës, ose të diagnostikimit që kanë bërë për fëmijën, ne do të kërkojmë pse nuk është bërë kjo, dhe pse pasaj vazhdojmë me radhë, deri në ndëshkimin të mjekimit të pakujdesshëm, ose të asaj të neglizhencës për ta. Unë kam përshtypjen që gjithë ky debat këtu bëhet për mungesë transparence. Mirë, sepse në qoftë se do t'i referohemi asaj që ka thënë mjekja, shefja e reanimacionit pediatris, në ditën e parë kur fëmijët mbritën mbas insistimit ton, ajo thoshte që nuk e di nëse fëmia do ta kalojë 24 orësh. Pra ishim në një situatë mes jetës dhe vdekjes. Po. Sot fëmia fatmirësisht me informacionet që kam nuk është më në gjendje reanimatore, që do thotë merr frymë vet. Është në gjendje të rëndë. Ajo sërish ka të bëjë me transparencën që duhet bëj spitali pas kërkesës gazetarit apo pas kërkesës prindit, më së pari të prindit dhe pastaj medias. Por që aty është bërë një punë e madhe, unë këtë e di nga burimet mia dhe jo nga burimet e qesutës. Që aty është bërë një punë shumë e madhe për ta mbajtur atë fëmijë në jetë, këtë e di të sigurt. Madje kam thënë dhe linit që për atë fëmijë mbler disa flakon që kushtojnë diku ke në mos gabojnë te 6-7000 euro. Pra 15 flakon, nuk e di se sa e kanë çmimin për flakon. Por mua më shqetëson fakti pse gjërat bëhen kaq të fshehura, pse vendoset kjo perde e hekurt, sepse shumë mirë spitali në këto raste që ne po flasim, spitali do duhet të dilte me një fytyrë tjetër, me fytyrën e mjekut që shpëtoi, shpëtoi një. Dhe nga informacionet e mia, po unë nuk e them dot me plot gojen për aq kohë sa vet spitali. Mua sot para një javë më ka thënë që fëmia do dalin. Para një dite prapë fëmijët do dalin. Dhe unë ngërë pyetjen, po pse nuk dolën fëmijët para një jave? Spitali dhe qendra spitalore universitare Nën Teresa është kontaktuar edhe nga gazetaria Odeta Dume dhe deri në këto momente kemi heshtjen e qendrës spitalore universitare Nën Teresa dhe asnjë prononcim të drejtë për drejtë në emër të babait që kam në këtë studio, por edhe të drejtën e informimit si gazetare, ndërkohë që jemi në tratativa e sipër për të lidhur drejtpërdrejtë me ministren e shëndetësisë, e cila nga momenti në moment mund të bashkohet studios emisionit me zemër të hapur të shpresojmë që zëri i kësaj zonje të nderuar të dëgohet përballë babait i cili lëngon ende për fëmijën që ka ikur dhe misterin e vdekjes së saj, por edhe përmirësimit të katër fëmijëve të tjerë që sipas babait vazhdon mund të kem ka fazën e rizikut për jetën, por që vazhdojnë të jenë përsëri të rënduar nga ana shëndetësore dhe rikthimi i tyre është më shumë rrezik në familje. Ndjekim publicitet dhe rikthehemi një herë në studio. Tu vdes një herë në spital. Mishemi jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, ashtu siç e shikoni edhe nga plani i madh i regjisë, gjatë hapësirës publicitare ka diskutime të panelit profesionistëve dhe të ftuarve të tjerë, në këtë rast të gazetarit Erion Skëndaj. Do doja të dija avokat mbasi kemi dëgjuar dhe është plotësuar panorama me ardhjen e Erionit në këtë studio mbasi edhe zoti Lini ka qenë i mbytur nga emocionet megjithatë shqetësimin si baba ai e ka transmetuar gjatë emisionit, kërkon informacion, çfarë është bërë me fëmijët e tij, çfarë sëmundje kanë fëmijët e tij, si do përmirësohet gjendja e tyre nëse ato do rikthehen tek ajo barak për cilën foli edhe kolegu Skëndaj dhe do doja të dija mendimin tënd paraprak përveç lajmit të mirë që na the që në studion tënd avokatore do të përpilohet kërkesa drejtuar spitalit për të marrë informacionet e duhura në emër të zotit Lini Smaili. Jo, ajo është detyrim ligjor, Joni, që ne do t'ja kërkojmë atyre të gjitha kartelat mjekësore me diagnozën e përcaktuar për të gjithë fëmijët e Linit. Nuk është se po bëjmë një gjë të jashtëzakonshme. Unë e dëgjova dhe gazetarin, edhe gjithë analizën e kësaj ngjarje mjaft të rëndë.
Ne për momentin për e veçojmë për e përsëris për disatën erë fëmijën që ka ndruar jetë. Për momentin. Sepse duam që të meremi me këta që janë në jetë. Do thosha që me gjithë punën e mirë që thotë dhe gazetari që kanë bërë mjekët e pediatrisë për shpëtimin e jetës së fëmisë, për atë ftofje të thellë si që përcaktojnë ata, më elementarja është që mjeku duhet të informoj familjarin çdo 24 orë për të gjithë ecurinë e fëmisë tij, të familjarit tij që do të thotë, ne do t'i bëjmë tën, do t'i bëjmë tën, do t'i bëjmë tën dhe duhet t'i japi dhe informacionin mbi të gjithë trajtimin medikamenteve për pacientin, për familjarin e tij. Është detyrim ligjor, sepse familjari firmos për të gjithë trajtimin mjekësor që i bëhet fëmisë. Pjesa e dytë ka të bëjë me atë që e thash dhe pak përpara me analizën e kësaj ngjarje në kuadrin e shkencës së mjekësisë. Në nenin 14 thuhet të kodit etikës thuhet vlerësimi i gjendjes të të sëmurit. Asnjëri nga këta mjekë nuk e ka përcaktuar në kartelat mjekësore gjendjen dhe shkakun e kësaj sëmundje. Nga erdhi. Mund të jetë përcaktuar avokat, po babai nuk ka informacion, se tani nuk mund të akuzojnë dot në qoftë se përshkruan kartela apo jo. Atëre, babai është shtylla e familjes. Në qoftë se babai nuk ka asnjë lloj informacioni se çfarë po bëhet me fëmijët e tij. Po themi babai dhe nëna përfshirë, ë? Qartë, të dy prindër. Atë janë përgjegjësit ligjor të fëmijëve. Në qoftë se këta dy prindër nuk kanë asnjë lloj informacioni e kanë të bunkerizuar të gjithë trajtimin mjekësor të fëmijëve tyre, atëherë, mua më lindë drejta që nesër këta dy prindër t'i trajtoj në procesin gjyqësor për neglizhencë të përkujdesjes së fëmijëve të tyre. Pra, kalojmë ke krau tjetër. Pra, ky prind që e solli fëmijën në këtë qendër spitalore, pse e lanë mëshirë të fatit? Pse nuk trokiti deri sa ta të zbërtheshin të gjitha dyert dhe të merrte informacionin e duhur për fëmijën e tij, se e ka detyrim ligjor prindi për mirëritjen dhe edukimin e fëmijës së tij. Nuk ka askush tjetër ta zëvendësoj për kujdesin e prindit. Askush tjetër, mjeku mund të mbaj trajtimin mjekësor, por në fund të 24 orëve në çdo konsult duhet i thotë prindit që është jemi në këtë situatë ose jemi në këtë moment. Kjo është pjesa e dytë. Pjesa e tretë ka të bëjë me gjendjen ose me mungesën e transparencës të Ministrisë Shëndetësisë dhe të Qendrës Spitalore Universitare. Dhe pjesa e katër është mungesa e koordinimit ndërmjet qendrave spitalore ose qendrave shëndetësore që janë në përrethe me qendrën spitalore këtu, për t'i ardhur në ndihmë edhe këtyre familjarëve të cilët kanë një gjendje ekonomike mjaft të dobët. Që do të thotë, në të tilla kushte, ne kemi shumë halka të tjera të ndërmjetme, si që del her pasere dhe kryetari bashkis që bën promovimet të ndryshme përsa i përket të drekave, darkave dhe si që mori dhe një medalje të ashi për Romët, për këto familje duhet të ketë edhe një koordinim për t'i ndihmuar këta që mos flenë stolave të spitalit, mos të kërkojnë sa andej këtej lëmosh për të jetuar ose për të mbijetuar deri sa fëmijët i kanë në spital, por për të gjetur një stres dhe për t'i stabilizuar këta dhe për t'i sjellë këtyre atë ngrohtësinë e duhur me qëllim që të ndjejnë dhe këta dorën e shtetit. Faleminderit avokat, jo vetëm për komentin e jashtëzakonshëm, por edhe për ndihmën tënde juridike të drejtpërdrejt për familjen Smiley, për të kaluar tek psikologja jon Katerina Mullalli, e cila tashmë e ka një koment të saj në lidhje me gjendjen që ndodhet babai dhe i gjithë familja. Atëherë për sa i përket gjendjes psikologjike të zotit Lini, siç e përmenda edhe më parë, ai ndodhet në gjendje shoku, akoma nuk është plotësisht i vetëdijshëm për atë çfarë ka ndodhur dhe ndodhet në gjendje shoku për fëmijën humbur dhe njëkohësisht ndodhet në gjendje ankthi dhe frike për jetën e fëmijëve të tjerë. Mm-hmm. Kjo nuk e ka lënë babain të përjetojë siç duhet ose të kalojë siç duhet fazën e zisë për vajzën e humbur. Kisha një koment shumë të shkurt në lidhje me mjekësinë. Mjekësia është një profesion human dhe me sa shprehu dhe zotëria nuk janë trajtuar si human.
nuk janë ofruar kushtet e duhura. Funksionon si liqë, aty duhet jetë një psikolog. Mm-hmm. Për të mbështetur këta individ, për të mbështetur këta individ me këtë tragjedi që po ndodh në familjen e tyre. Mm-hmm. Para kohësh unë kam qenë praktikante, para vitesh në një nga spitalet në Tiranë dhe ishte psikologja, por jo se funksiononte siç duhet roli mm-hmm. psikologut. Pak më pas shprehu zoti Lini dhe me shumë të drejtë, kam nevojë për një fjalë të mirë. Mbështetja është shumë e rëndësishme, si nga mjeku dhe si dhe nga specialisti. Në këtë rast është psikologu. Ajo ndihmon shumë për t'i dhënë fuqi, për të dhënë mbështetje si prind fëmijëve të tjerë të cilët akoma ndodhen në një situatë vështirë shëndetësore. Duke qenë se jemi tek roli i psikologut në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, unë do doja ta pyesim vetë. Po, pikërisht kisha edhe këtë pyetje në lidhje me prezencën e një psikologe pranë jush si familjar, duke qenë se kishit humbur vajzën, nuk e keni varrosur dot shumë shkaqe të tjera, por edhe për rrezikun që i kanosej vajzës 11 vjeçare për cilin foli Erion Skëndaj, sepse në momentet e para ka qenë e rrezikuar për jetën, por edhe tre djembe të tjerë. Ka ardhur, ka qenë në konsult me ju një psikologe e spitalit? Jo. Në asnjë moment? Jo. Ju e dini që ekziston një psikologe ku duhet merrni këshillat e dhura apo nuk e keni këtë lloj informacioni? Shkon vetë psikologja? Jo, tani. Jo, unë e di që shkon vetë psikologja, po pyeta. Është detyruar të shkojë vetë psikologja dhe t'i ofrojë ndihmë. Se më kanë ndodhur që kanë kërkuar asistencën e një psikologe dhe ju është mohuar. Është vetë detyruar psikologja të shkojë dhe t'i ofrojë ndihmën e psikologes. Sipas meje, sipas meje do të ke. Po dhe sikur një qytetar i thjeshtë. Po për një fjalë, sikur ka zhëtëria, që e falenderoj, ky më ka gjallë disa shpreshje, kam thonë, ka rolin e psikologut e pas ta bërë Erion Skëndaj. Është diçka tjetër. Jo, për pjesën time flasum, se nuk këtë në pjesën e dalit. Unë them edhe ky më ka ndihmuar diçka, sikur ti ishte kanë tamam një profesion, sepse më ka ngushëlluar, ka ndaj afër, kanë bërë diçka tjetër. Edhe një njerëz i thjeshtë, më shmall me më thanë, apo mërzitesh ose shikje kanë majtaj. Tani psikologët në QSUT kanë përfunduar ke recepcioni. Në urgjencën e re, psikologët kanë punuar te recepcioni deri vonë. E ka denoncuar madje para një 5-6 muajsh është denoncuar kjo gjë. Që psikologët nuk bëjnë punën e tyre, i gjejnë një vend aty edhe. Po, zgjat, zotëri. Po sa e rëndësishme ishte për rastin konkret, mund të kaluar ke recepsionin, po pakën kishte bërë dhe punën. Jo vetëm traumë, po kemi me të bëjmë një tragjedi familjare dhe roli psikologut është shumë e rëndësishëm. Është diçka që e shprehu dhe vetë zotëria, për ta kapërcyer më shëndetshëm, për ta kapërcyer më mirë. Është vajza që ka ikur, akoma zotëria nuk është i vetëdijshëm, as dhonja, jam e bindur për këtë. Në rastin konkret frika është një ndjenjë normale, Katerin, për sa i përket edhe rrezikshmërisë së pjesës tjetër të fëmijëve. Po si mund t'i zbehen pak dozat e frikës në familjen Smaili? Ka këshilla, receta? Atëre, këto doza, besoj se në këto studio u zbehen pak, sepse morëm disa informacione nga Erioni. Nga Erioni, dhe besoj se zotëria Lini ndihet më mirë. Çdo kush që merr një lajm se vajza e tij tjetër është jashtë rrezikut për jetën dhe fëmijët e tjerë, ose të paktën në këtë studio po bëhet maksimumi të dëgjohet zëri zotërisë dhe këta fëmijë të shpëtohen. Kjo është një ushëllim, kjo është një esbeh pra, anfi. Pra, pe ndryshime gjatë këtij transmetimi të gjendjes emocionale. Optimizëm tek zotëria. Është shumë e dukshme. Po sa po dalim nga ky studio Katerin do t'i rikthehet normalitet. Dhe do ketë prapa të gjendjen që shfaqe në fillim të emisionit. Po mbrihet zëri në këtë studio për të bërë diçka, sepse nuk është diçka e thjeshtë, ka humbur një jetë që nuk po jep llogari askush dhe rrezikon tre fëmijë të tjerë. Nuk është diçka sa të dalë nga kjo studio, besoj se do merren masat për këtë rast. Jo, nuk dua të rikthehet më gjendjes emocionale që kishte përpara se tynte në transmetim të drejtë për drejtë, se të dalë nga kjo studio dhe të rikthehet normalitetit. Shifet një gjendje më mirë psikologjike, por është e detyrueshme të shkojë një specialist tek ta zotërinë, tek prindit dhe tek fëmijët, sepse dhe ata kanë humbur motrën e tyre. Rrezikojnë jetën e tyre dhe kanë humbur motrën e tyre. Gjendja është shumë pra, asistenca psikologjike është emergjente ashtu si edhe mbështetja ligjore për cilën foli avokati. Është masa dhe aty duhet të shkojmë patjetër një specialist për të mbështetur këtë familje. Tek fëmijët edhe tek prindrit. Dhe tek fëmijët dhe tek prindrit, sepse ata ndodhen vetë në gjendje shëndetësore jo të mirë, por dhe prindrit nuk mund të mbështesin sepse nuk janë në gjendje të mirë psikologjike. Nuk janë në gjendjen e durë psikologjike për të mbështetur fëmijët e tyre. E kanë shumë të nevojshme. Në momentin që dikush nuk mund ta bëj vetë, nuk ka mekanizma mjaftueshëm mbrojtës për të ndihmuar fëmijët e tyre, duhet të ndërhyjë specialisti. Tashmë që vajza 11 vjeçare ka kaluar në dhomë, nuk e di se si, besoj se pyet edhe për motrën, ashtu si edhe vëllezrit, si përballoni këtë pjesë zoti Smaili? Keni arritur të shpjegoni dot? Jas. Nuk e arrini. Ata kanë qenë aty në shtëpi në fakur, ka vënë. Edhe kanë kuptuar gjithçka. As
Pyesim fëmijët se çfarë kanë dhe pse janë në këtë gjendje të rënduar shëndetësore, pse gjendën në Tiranë. Pyesin janë shumë mrzitur për çfarë. Si përgjigjeni? Zot Ismail, si përgjigjeni? Po do ta kalojmë, do të ta kalojmë. Me kë ka qenë lidhur vajza? Me kë ka qenë nga fëmijët më shumë e lidhur? Po me çfarë rregull ne kemi që janë nën pjesëtar familje. Jo, po më shumë e lidhur me kë ka qenë? Me mua, do morën të gjithë. Dua të shkoj tek diçka tjetër. Me të gjithë njësoj, dhe kjo është gjë e mirë që kanë qenë të lidhur gjithë njësoj. Me morën të gjithë gjithmonë. Me ju. Po. Akom prandaj dhe është akoma më e vështirë për ju. Dua të shtoj te diçka tjetër. Po të kaluar tek trim. Shpresojmë së shpejti të kalojë gjithë kjo situatë, fëmijët të rikthehen gjendjes normale të shëndetit dhe më e vështirë akoma për zotërin dhe zojin edhe për fëmijët është pasi ata të kuptojnë çfarë ka ndodhur, pasi të kuptojnë humbjen e vajzës tjetër, sepse akoma janë në gjendje shoku, janë në gjendje ankthi, janë në gjendje paniku dhe akoma nuk e kanë kuptuar plotësisht, nuk janë plotësisht të vetëdijshëm për humbjen e një individi në familje. Akoma më e dhimbshme do të jetë kur ata të bien në një farë qetësie. Dhe ajo është pjesa ku dikush duhet të ndërryjë sepse atje është ku individi kalon dhe në depresion. Faleminderit Katerina për të kaluar tek Xheni dhe më pas tek Bekimi. Të vazhduam psikologët, ndoshta jemi tek ajo qetësia para stuhis. Po. Por babai, përveç asaj që tha psikologja, unë vura re që gjithë informacionet e ka marrë këtu. Pra babai për të marrë vesh se çfarë kanë fëmijët duhet vitë të organizojë një emision. Që në gjithë qiptarët ta marrin vesh historinë se çfarë po ndodh, që dhe ai të marr informacionin. Por më tepër, gjithë secili nga ne, po ta vë vend, do të thënë veten time në vendin e kësaj familjeje, unë për një pjesë të hartimit të familjes duhet të marr tabelë alarmante, të vi gazetari bashkë me mua që ne të shkojmë tek mjeku dhe në vend psikologut kemi një gazetar. Pra një gazetar për një mjek, deri mirësht për një jetë. Dhe gjitha këto janë pyetje retorike, që duhet të shkojnë drejt personave përkatës, asgjë më tepër. Faleminderit Xhen për të kaluar tek Bekimi, po Bekim. Unë dua të merrem pak edhe me komentin e zotit Skëndaj rreth bunkerizimit të informacionit në QSUT. Dua të them që gjatë gjithë këtyre viteve të tranzicionit, jo vetëm me njërën palë, por me gjitha palët, e vetëm gjë që kemi ditur rreth institucioneve shëndetësisë kanë qenë ato postimet e sponsorizuar në rrjetet sociale me një mur të lyer me një fëmijë ose një të vjetër që çesh, domethënë një realizëm komunist që nuk ka, nuk është shumë larg realitetit. Sa i përket asaj pjesës që pse duhet të reagojë shteti kur ndodh pasoja, unë mua fëmijë më kujtohet një barsaletë një publicisti shqiptar, ku një politikan pa ja përmendën një emrin politikanit shkon tek prokurori i përgjithshëm dhe i thotë se shikoj se mua duan të mbajnë atentat. Dhe pasi e dëgjon e dëgjon prokurori thotë që unë premtoj që më njëherë pas vrasjes tënde ne do i gjejmë autorët dhe i thotë po unë nuk dua të vdes, unë nuk dua të gjej kush janë vrasi, shikon ne nuk parandalojmë, ne gjejmë autorët. Kjo është dhe situata e shtetit shqiptar. Shumë e dhimbshme. Ne po merremi me sa duket kuptohesh mirë me Bekimin, e Erion se edhe paralelizmi i Bekimit të pëlqeu. Bekimi është shumë mirë. Ne po merremi me pasojën. Shkaku që ka sjell linin këtu, është fakti që jeton në mizerje, jeton me 50.000 lekë ndihmë ekonomike, jeton atje ku jeton ai, jeton me bakteret, me viruset bashk atje, në atë tash të quhet u shtëpi, që vetëm nga pamjet të dhëm në shpirt, domethënë mjerimi. Problemi është, kjo është pasoja. Ne po merrem me QSUT-n, QSUT-ja është niveli më i lartë i mjekësisë. Jo, po merrem edhe me ministrin e shëndetësisë. Jo, të kuptohet ku duhet dalë. Deri në këtë moment nuk ka reaguar dhe unë jam në përfundim të misionit. Këta fëmijë do rikthehen mbrapsht. Ajo vajza është e dobët. Aty do dalë. Ku do shkojnë? Atje do shkojnë. Aty do dalë. Do pyet zotin Smiley, po më kërkon fjalën Bekimi, po Bekim. Që ta mbyll mua në fis, familjarisht më ka ndodhur një rast i tillë që në atë kohë bëri edhe bujë mediatike, një grua shtatë zënë e cila ishte me hemoragji dhe e kalonin nga spitali në spital dhe ndroje jetë në atë kohë. Dhe ne jemi shfaqur, do të thonë gjithë si fis, jemi shfaqur me një heshtje total nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë deri në momentin që pastaj u ngritën paditë ndaj mjekëve dhe shkuam deri në dënimin e tyre. Por realisht situata ishte, do të thonë, që ndroje ishte domethënë një dhimbje psikologjike shumë e madhe të kuptoje se nuk kishte nuk po reagoj për një grua shtazon sepse në fund fundit nuk u vra vetëm një grua, por edhe një fëmijë brenda mbar. Faleminderit Bekim dhe ajo që pyetja më e rëndësishme dhe më kryesore është çfarë do bëj kjo familje nëse do rikthehet tek varri i vajzës 13 vjeçare, por edhe në familjen e tyre. Zot Ismaili, ke menduar këtë gjë ndonjëherë apo nuk ke mundësi të arrish të mendosh ka gjatë? Së dihesh. Nuk e di. Mirë, do ta mbyllim
në fakt hallet dhe problemet që ke ti nuk të lënë të mendosh ka gjatë, por duke qenë se e preku Erion Skëndaj, unë do doja të dija një mendimin tënd. Kur të shkosh tek pranvarrit të vajzës, të cilën nuk ka arritur dot as ta varrosësh jo, apo jo, dhe kur të rikthehen të gjithë fëmijët në familje, çfarë do ndodhi me ju? Megjithatë ne të shpresojmë, shpresa vdese fundit thatë ju, pak më përpara do doja të dija. Apeli drejt për drejt deri në këtë moment e kemi heshtjen edhe të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, edhe të Ministres së Shëndetësisë, edhe pse ka bërë një punë të jashtëzakonshme siç tha kolegu Skëndaj për rastin konkret. Do doja të dija diçka zot Ismaili. Thirrja fundit për kushton, çfarë doni ju? Problemi jam është ka vdekje dhe ajo nuk gjallët, po unë më vjen keq për ne që jetojmë. Së vdeshka me dekin njëri në Shqipëri, me të arë mjeku të shpje me të vizitu këta të tjerë. Kjo është që së më të nodhen kërkom. U deshka me dek 7-8 vetë që të thonë mjeku i një të smurë. Më më kështë e vdek një, një shpi kanë qenë, një dhomë, këna hangar të njëjtë në ushqim, dhe mjeku thjesht, që nuk marvesh nga mikësi, së marvesh nga zëja, me thonë, bë, kemi të trajtua mirë, për ne, është jarë rëziku për jetën. Nuk do t'i thëshu nesën që ofësëm vdes mija, ma mytë e ti. Pa të mshetsoj një fi, se ne e më njeri, a nuk e bakti, a i bakti së kur e thera tjetën, për të këtë tjetër, për tjetën. Ja unë të është për vajzën, futën dhejt, pakon vet, pakon nëna, pakon kërkush, vajzë a dek, këtanë prak vdekes, thot kemi berur jashtë shtetit e mërëna shtetit në përboti, lashës në lashës, po për që është kështë shtetë, këtë thot të është falë shtetësia. E dyta, unë e kom pagu e shmimin, këtë vdish një, do të kishtë dhe 7-8.000 euro me shqitë në tërgat vajzë dikurë. Kjo nuk është lafë se që a thonë atë, është kolaj të flasë, është ashtu, së lapësin e letën e kanë, pa problemion, unë nuk thëmë të vdeshin ata, se shani e vdeshin në shpitale, mjeku të duhet mu gjallë për qëtë ditë. Po të pakten me më thonë i përgjishë, po të pakten me bëjnë diqa humane, diqa me thonë, i bam e zhe, i bam skandër, i bam analizat, e linë është ma mirë, së një më njëri, unë nuk jëmë pakti. Po të ashtëri 14 ditë, koridoreve të shpitaleve të tiranës poshtë e lartë, unë nuk jëmë biznesmen, u bilet pakten ushqima duhet. Këtu shemi. Ja, me këtë robë më ka pa zëtëria kur këmë ardhë. Këtë robë e kam edhe sëtë shumë. E zotit Smiley, për gjitha ta që po në ndjekë në transmitim të drejt për drejt, dhe kanë mundësi t'i kthejnë vetëm një përgjigje, si është gjendja shëndetësore e 4 fëmijëve të tjerë, a rizikojnë ata jetën dhe qëfar është bërë me ta sot e 14 ditë, kur ato kanë humbur motrën e tyre dhe kanë ardhur në mënyrë urgjente në Tiranë. Pra, pasqyroni vetëm punën tuaj dhe asgjë më tepër, thot 60 vjeçari i cili është me mua në këtë studio, duke falenderuar të gjithë të ftuarit e mi dhe kolegun Erion Skëndaj, ju falenderoj edhe ju që na keni ndjekur në transmetim të drejt për drejt ditën e sotme, vazhdoni na shkruani në faqen tonë të Facebookut, emisioni me zemër të hapur. Kjo është faqja e Facebookut ku mund të bëni edhe denoncimet tuaja për të kthyer personazhet të kësaj studioje, ndërkohë që bëni komentet lidhur me temën e ditës. Të gjithë ju që nuk keni pasur mundësi të na ndiqni në këtë fashë orari, na gjeni edhe në kanalin tonë në YouTube, News 24 Albania, aty klikoni emisioni me zemër të hapur dhe gjeni të përditësuar çdo puntatë të këtij emisioni, ndërkohë na gjeni në agjencinë e lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online. Bashkë takohemi nesër në mesditë, deri atëherë miru takofshim.